إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح kur të bish në akşam me flet mos e prit sabahun وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء e kur qohesh sabah mos e prit akşamin. Edhe kjo është shumë e vërtetë. Sa njerëz i kanë rënë me flet, me shumë plane, me shumë ideja, me shumë qëllime, që kur qohen sabah kanë mirarizu. E pa sabah ai te Zoti vet ka shku. Sa njerëz janë çu sabah me plane dhe me qëllime e s'ka mujt me mri akshamin, të e realizu asnjë për qëllimeve të veta. Subhanallah. E pendimi është i kërkuar këto raste sepse gjithë na kemi mangësi dhe gabojmë edhe dobësohemi e të kërkojmë falje çdo herë kur shtrohemi në shtrat para te Allahu xhelal të pendohemi tek ai që nëse është kjo nata e fundit e jona që na e kemi Subhanallah. Shkojmë te Allahu të falur për mëkateve. E nëse na jetë Allahu të vazhdojmë me vepra të mira që mos kemi nevojë me kërku falje më tepër sa kemi nevojë me kërku pranimin e këtyre veprave që na i bëjmë. Dhe andaj është thirrje që na ja drejtojmë besimtarëve vazhdimisht vetes edhe të tjerëve që për gjithë mangësitë që kemi të kërkojmë falje te Allahu të pendohemi tek ai para se më ndodh momenti i vdekjes sepse në momentin që na vjen vdekja mo aty nuk ka dobi as kërkimi faljes as pendimi. Pas vdekjes sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Allahu pendimin e robit ti derisa nuk i vjen shpirti në fytyrën e tij. E tash kur të vjen shpirti në fytyrë me dal, atëherë pendimi nuk bën dobi. Për atë shkak na themi pendohu sa je gjallë, sa je shëndosh, sa je i pasur, sa je i pushtetshëm, që në momentin kur dish në shtatën e vdekjes, të kujtohen veprat e mira që i ke bën më shumë se sa mëkatet tuaja, e të marrësh myshën nga Allahu xhelal se keni fund të mirë. Edhe kemi shku te mëshira Allahu që ka me të mëshiru. Ato që ke bërë ti ka falë dhe je pendu për tyre inshallah taala.